Ajo shoqëruese vetëm ka përgatit një intervistë që ky e quan this or that, se është një në anglisht. E pe parë që tha, for whom this bells For whom the bell toll. For whom the bell toll. Aq për tepër, dhe më korrigjon. Ernest Hemingway. Tash e quan this or that të intervistën, po unë më shumë po e shqipëroj, po e quaj çorbë. Të drejtoj ty, Rezart. Konjak apo whisky? Whisky. Lushi apo Fier? Lushi. Shalqi apo pjepër? Shalqi. Kombëtare shqiptare apo e Kosovës? Për kjo varet për çfarë, për ndjenjë, për apo për performancë. Ndjenjë është. Për ndjenjë. Jo, si ndjesi futbollistike se për Po sigurisht kombëtare shqiptare. Shumë mirë. Kos apo dhap? Kos. Kos. Hangover para apo pas ndeshjes? Hangover pas ndeshjes. Prit, trim pak këtu. Keni pirë, ke pirë para ndeshjes? Të vërtetën, një natë para ndeshjes. Vetëm një herë më ka ndodhur. Një natë para ndeshjes. Një natë para ndeshjes, edhe ishte performanca ishte zhgënjyese dhe që atëherë nuk kam Ishte zhgënjyese. Shumë zhgënjyese. Se Shkëmbi më thoshte që kur pi një herë para ndeshjes, që jap dy fish xhiro, mezi montohen pastaj, se s'montohen fare. Edhe edhe kur nuk e kam bërë, nuk kam pirë pastaj përpara ndeshjes asnjëherë. 4 orë stërvitje në fushë apo 4 orë në kazino? Unë në kazino s'kam rritur kurrë. Jo, kazino s'ka qenë. Nuk e di fare, ita se njoh dera. Se ma ke thënë këtë pyetje? Jo, kam marrë Chat GPT-ja. Për zotë kam marrë Chat GPT. Nuk kam hyrë kurrë. As për ta parë. Pap, 4 orë pap apo 4 orë në stërvitje? Ha, pra se bëj, 4 orë. 4 orë pap, 4 orë stërvitje, pastaj varet se stërvitja duhet, do të thënë, jo, prit se kjo edhe kjo ka diçka, që të shkosh 4 orë në pap, duhet të shkosh 4 orë përpara stërvitjes. E vërtetë. Që të japësh mundësi vetes, marrësh punën tua dhe pastaj fitosh në fushë dhe pastaj harxhoj ato 4 orë në pap sa duhesh, ose 8 në pap, nuk ka rëndësi. Po 4 orë që përpara stërvitjes duhet. Gin apo vodka? Kur kam qenë më i ri preferoja vodkën, po tash e kam kthyer, jam te gin. Bjonde apo brune? Apo si thoshte Berlusconi, e mirë është ajo që ta jep. Si thoshte Berlusconi. Basta ke pelotia. Si mund të dalësh kundër Berlusconit? Me elokuencën tënde, Dabi, vjen dhe pyetja roman apo poezi? Kush pëlqen? Roman. Roman. Tavëll apo peskaç? Tavëll kam qenë shumë i dobët edhe peskaç nuk ka se kam qenë ndonjëherë, domethënë nuk kam qenë ndonjëherë tek këto, domethënë kam qenë i fortë. Porsche apo Ferrari apo as tek këto si janë? As tek ato si janë, domethënë janë cilësi më domethënë më tepër për Fuoristradë. Unë jam tek fuoristradë, tek një Audi për shembull, komode. Kalot elektrike se si ishin keq. Kemi shajtë për Muka apo Jupi? Muka. Muka. Hygerta Sako apo Vilma Masha? Vilma Masha. Koka apo Pilo? Koka Pilo. Koka Pilo. Shumë bukur Koka Pilo, ta pritet ai kështu po.